Vendimi është marrë sot sikurse e dëgjuat besoj para bisedës së bashku, rezoluta miratuar që nuk do të ndalet edhe kjo lëvizje e demokratëve euroatlantik, pra ta çojnë deri në fund betejën e tyre me drejtësinë që do të thotë rekurs në gjykatën e lartë për sa i përket këtij vendimi të datës 11 qershor. E shihni këto një mision të pamundur që nuk do të sjellë asgjë konkrete, zoti Kulluri? Unë e thash qartë, shumë e vështirë. Mos s'po them do të pamundur, se ta mos u dihet kur, por shumë e vështirë. E dyta, ky grupim njerëzish duhet të organizohet, duhet të strukturohet te një parti politike. Ne sot nuk shkojmë dot të hyjmë në zgjedhje ai parti. Dhe që të krijosh një parti politike ka procedura të qarta, do të mbledh 3000 firma, do të kenë një grup nismëtar që ta bëjë të procedurë, të shkojë të regjistrojnë gjykatë dhe pastaj të fillojë nga fillimi procesi zgjedhjen parti. Nuk mund ta marrim të gjithë të trup që është nga kryesitë e degëve, grup seksione, seksione, njësit po them. Ndaj të Këshillit Kombëtar dhe kryesia, gjykata partisë ti spostojmë nga ish Partia Demokratike zyrtare tek një parti tjetër. Duhet bërë zgjedhjet krejtësisht nga fillimi. Duhet zgjedhë kryetari i partisë. Unë për vete kam qenë në opcionin për tretim kolegial, nuk jam për tretim me kryetar partije, por kjo është një çështje tjetër. Kjo është çështje diskutimi. Ajo që unë vëre sot me shqetësim është se në këtë mbledhje nuk më rezulton që ka pasur debat. Ka pas debat kryesi, bles as debat tamam, çështja është e hapur për diskutim, dhe unë mendoj që nuk duhet shkojmë në këto zgjidhje të nxituara, që në fakt nuk ofrojnë zgjidhje. Po nuk kryesi për çfarë kishte debat, zoti Kulluri? Për këtë çështje që janë shtruar, pra krijimi i partisë ose jo, aja vlen të ketë bëhet rekurs apo jo, këto çështje nuk janë ezaruar kryesi, që të shkosh pasaj në Këshillin Kombëtar. Pra si rregull, nga kryesia shkon në Këshillin Kombëtar. Pra dilet me një paketë propozimesh konkrete. 1, 2, 3, një mund ta ketë kryetari, një mund ta ketë mund, një mund ta ketë biseda e përgjithshme. Pra ish të gjithë, sepse themi që jemi ish. Ne sot unë vëre me shqetësim që dalin njerëz në media dhe thonë kryetar, sekretar, nuk ka as kryetar, sekretar. Mirë, zoti Kulluri. Sepse nuk ekziston. Edhe një herë, po, nuk ka një parti politike. Qose ne sillemi si Sali Berisha, ti thosh unë jam Partia Demokratike, më fal, nuk tregojmë serioz. Ne nuk jemi më Partia Demokratike, jemi një grup njerëz që kanë ide, vizione, interesat për afërta, për të ardhmen dhe për të sotshmen, ka një elektorat të provuar në 14.904.000 vota që nuk e dim si ka reaguar dhe si do të reagoj mbas vendimit të gjykatës së apelit, nuk e kemi idenë, duhet dalin të takojmë njerëzit që të kuptojmë se çfarë bëhet. Shumë kryetarë degësh janë të zhgënjur nga rezultati i gjykatës së apelit, por edhe shumë ata të kryesisë nuk kanë pritur të vendim, dhe patjetër që për këtë duhet bërë një analizë njerëz, çfarë ndodhi datën 11 qershor. Se është kollaj tu është Ramat e Berisha, po ne këtë e dinim. Tani ne nuk mund të vazhdojmë pafund të fshihemi mbas gishtit. Njëherë nuk dalim debat në parlament, pastaj s'dalim në media, pastaj humbë gjyqin. Është deklaruar që Partia Demokratike Zyrtare, ajo atëhershme, nuk i diskuton vendimet e gjykatave. Për çfarë duhet bërë analiza e 11 qershorit, vendimin që mori gjykata apelit të zoti Kulluri? S'po kupton, po flasim për pasojat që ka krijuar kjo gjë, nuk po flasim vend. Nuk thashë të marrim shurtim vendimin, nuk e di se isha i qartë. Jo, se 11 qershor vendimi i apelit u mor, prandaj e përmenda. Bruna thash pasojat, çfarë okay, ndodhi në 11 qershor dhe pse shkuam te 11 qershori? E dyta, kur themi që jemi grupim euroatlantik, dakord jam, po euroatlantikët them drejtën, nga shtatori e këtij, edhe që uam zgjedhur vet, nuk kanë parë në zyrat e partisë më atje. Nuk ka pasur takime në nivel të lartë me profesorët e Bashkuarit të Amerikës apo dhe vendeve të tjera amike. Ka pas takime në nivel jo shumë zyrtar. Dhe kjo ka qenë një pikpyetje që ka qarkulluar edhe kryesinë e Këshillit Kombëtar. E dyta, çfarë po bëjnë deputetët? E kanë dhënë dorëheqjen e grupit parlamentar i Partisë Demokratike drejtuar nga Sali Berisha? Përveç e Kenet Alibej, po. Unë po preshe sot Lulzim Basha dhe kolegët e tjerë, të cilët dalin fotografi me kolegët e tyre të Partisë Demokratike, shumë mirë bën, nga atlet ta bëjnë, diskutohet.